أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Vëllezër të dashur, xhamati shumë të nderuar, fillimisht me lejanin të gjithëve t'ju përshëndes dhe t'ju uroj mirë se ardhje në xhamin tonë, duke lutur Allahun e madhnum që sot ditë e madhe, ditë e veçantë dhe ditë e cila kam i dallim prej ditëve tjera të javës, se e vërtetë se të gjitha ditët janë ditët e Allahut të madhnuar. Mirë, po këtë ditë i vetëmi është Allahu ai i cili e ka veçuar. Prandaj ne jemi vetëm duke respektuar urdhën e Allahut që këtë ditë me veçuar, me adhurim dhe me një hyjje speciale, me një namaz xhumos, me një ardhje më të hershme në xhami, mënyrë që me Allah më hakun kësaj dite, mënyrën më të mirë të mund shme ashtu që nga kam su Allahu i madhnum dhe nga kam porosit pejgamberi ti alaihi salatu vë selam. Të dashur të mi më zërë gjematli, si zakonisht në qdo fillim e kemi obligim me përshëndet njëri tjetërin me selam. Pra ta edhe në juku i përshëndeti me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E cila është, vërtet është, do të thotë, është përshëndetje e banorëve të xhennetit. Prandaj prej këtu na përshëndetëm njëri tjetrin duke pretenduar, duke dëshiruar, edhe duke e urur njëri tjetrin dhe duke u lut në emrin e Allahut xhella xhelaluhu, që Allahu nesër në ditë kiametit të na përshëndetë me selam. Prandaj fjalën e parë që xhenetli kanë me një prag deri në xhenetin është fjala selam. Andaj edhe na kemi çka, kemi namaz. E kemi Allahume antë selam, o minke selam, mas jenë për selam për namazë. Masarej, kur dolu për namazë, të jenë assalamu alaikum wa rahmetullah. Qa? Dhe të thëtë, nëmë së të për kemi selam, se emni selam është emni zëtë. Emni Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu kome në përshëndet me selam, por të njëtën ku, përveç që kome në përshëndet me selam, të doshu të mi, e kemi edhe përshëndetjen e me loqëve ti, e të cilat kanë në përshëndet duke në thonë assalamu alaikum tip tëm. Jo, o gjennet li, juve ju të kanë selami, ju të kanë paqeja, ju të kanë siguria, ju të kanë rahmeti, ju të kanë gjenneti, sepse keni punu mirë, sepse keni nejtë mirë, sepse keni kërku falit e zëti me ku, edhe të njëtë të në ku, ju keni këthy Allahut madhnum. Ju keni kërë Allah të madhënum, keni kërku falje dhe keni qumë me zveti mirë dhe njëtën kohë që a shumë është përëndësi, nuk e keni bërë shaqë Allahu të dhëngjelar. Allahu ma mundësof sa tjetojme, kur njerë shaqë ati mësë me i bërë. Se në u vëbila, një pjesë të vogë, një grimcë, sa grimcë aja tëme, në u vëbila, me i bërë shaqë Allahu, krejtë, vepra, e mira, qëka i bërë njeri ju, në u vëbila i shkojnë hëqë. Andaj, ja rabbi, është në duho, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa u qumë sabah, edhe saher ka rohë me fjetë, e ka punë në duho, ka thonë Allah me një u dhubike, në shirke bike, unë alemu, stokë të rrgë, këllima da a'lemu, që do të thonë që në shqipe, o Allah, kërkoj ti të mbroj shmu, kësh Allahu, me në mbroj të neve prej shirkut, prej ati shirkut që e dina na që është shirk, edhe prej asoj pune cila o shirk, për na nuk e dina që është shirk, se ko pun, të cilat na nuk e dina që është shirk, ama Allah azhëgjil e konstatan edhe e vlerësën dhe ja ka dhon epitetin shirk, po na nuk e dina që është shirk, e ne u të pila komunësi nga me raqka, me ronë ka bim, pra nda e kena obligim me e lutë Allahum e madhnum, përshak se Allahum gjelar ka thonë thëmen, jërë që një ko e rëbbi, fër jahmel amelen saliha, kush dënë mu satet me zëtën e vetë, kush dënë mu taku me kryusin e vetë, kush dënë mu taku me Allahum gjelle gjelaluhum ditë mahsherit, ditë kiametit, fëtë Allahum gjelar, fër jahmel amelen saliha, letë punën punë të mira, pa e ndo, edhe, wala ju shrik bi ibadet i rëbbi,
bihi ahada, edhe kur njëherë Zotit shirk mos t'i bërë. Kur njëherë, sepse njëri ka mundësi në vëbilami po shirk, edhe në madje edhe në fjallë për të qëmërit që na nuk javënojnë aveshë në shpesherë, ka mundësi në vëbilami me thoma i fjallë, cila është kundërshtim direkt me imanin të. Për këtë arsye është mirë të dashurit e mi, me kërku ndihmën e Zotit që me nëmbrojt Zotit prej shirkut, edhe me nëmbrojt i madhë i Zot, aty ku nuk e dina, a nashta aje vej për të cilin na e punojmi, apo nashta aje fjallë që na e thojmi edhe nuk e dimi, aja ka mundësi më konë shirkë të nevë dhubila, pastaj pasën edhe denimi. Andaj na e lutëm Allah në Zotit, se përveç që është ditë e gjumë, ditë e madhe, ditë e veçantë, ditë, ku na me ornin të në gjamië dhe njëtën ku e rikujtujmë edhe atë moment kur Allah Azogjet e ka falë në kuptimin dhe të thëtë kur Allah Azogjet ja ka falë shpirtin Hazreti Ademit a.s. edhe ka qenë dhe të thëtë një spektakl të quaj shumë interesant kur Allah Azogjelal ja dhëroj, ja dërgoj, ja dha shpirti për këta su është i Allah edhe mundet, subhanallah, për këtë arsye edhe Allah Azogjel e ka ndalu madje edhe skulpturën, në kuptimin do më thonë me morë të ashtë një gurën, me këdhajmë dhe të gurën, edhe me avon formën e gjallesës, qoftë aja gjallesën njëri, apo qoftë kofsh, Allah Azogjel e ka ndalu. Për këtë arsye, dhe të thotë është i vetëmi Allah Azogjel është a i cili ja vjep shpirtin. A njëri ka mundësi me punu, ka mundësi njëri ju me morë dhe me këdhajmë dhe të gurën dhe me posi njëri, mirë për ndikë ja vete qaja skulptur, qaja piktur që i ka pikturu, qaj vizatim që i ka vizatu, Allah o pas ka me thonë ati vizatuset, ati gëdhendëset, hajde ti ta shjepja shpirtin. Hajde ti ta shjepja shpirtin. Ola së tunë s'kam fuqi, unë ta kumë nalu këtë punë, ti apet ke insistu me po, shka pro në gjehne. Shka pro, ti në gjehne. Andaj shpirti është që është shumë madhore, edhe për këtë arsye na e bojna me vejti, këtë shpirt edhe nuk e dina qëfar forme ka kështë shpirt, so është i madhë, so është i ramë, so është i gotë, so ka peshen kështë shpirt, so e ka gjatësit kështë shpirt, so është i vjetër kështë shpirt, që është dëke kështë shpirt, na nuk e dina vazhni, a e mojna me vejti. Me automatizm, që kështë shpirt, u lërgu për neve, me automatizm asë trupit të në mundu këthëj trup, për i thëjnë gjenozë. Me automatizm, deri tje, që ta që të kanë dojnë mas shumë, ti kanë ekë me ty, kanë honor me ty, kanë pi me ty, ma tje edhe ti e punu për ta, kanë organizu për me të varrosu. Ku me qëti? Me qëti në grëbë, me qëti në qëtë në dhe, që ta që ti e munu, rinin të mune ke që bësh mas tyre, mas djemëve tu, mas lazërve tu, që ata kanë organizu shpejt e shpejt, edhe kanë me të varrosu. Sepse ti mos ki, kur farë, ma nejë e mund ti me nejtë këtu. Ti du të më këthy atje ku e ki bozën, e boza e njëri, trupi njëri të respektivisht, është qka është dheu. Andaj e lusëm Allah në zërgjën, që Allah të barë këtë dhala, mena mundësu, ja rabbi, sa të qëndrojnë a mi dhej me imon, e ku ka thonë zëti, ja rabbi, me faqet barë, e në bitë gjitha me imon, a i ka mundësi. Pra ndaj i lutemi dhe i përgjeruhemi në vazhdimësi. Që të dashurit e mi vërtet është një knaci e veçantë që Allahu Azza wa Jall na ka mundësu me orë në gjami edhe me kry këtë obligim. Kjo është bërqë që e ka se cilin bisu për të veta. I menë gjëri ma shpejt i rrën gati bërqët edhe lënë. Nuk e lënë ma vërë për shak se komu që i vjen momenti kur ti je interesu me këtë bërqë, për Allahu ka thonë që ti du të me dorë për kësoj dynjoje mos ki vakt me kry këtë bërqë. Edhe të njëjtë e mbëna nuk mundu mi kry bërqët për ata që i ndekë, bërqët e kry për ata që i ndekë, veshtë nëse i ka mos dykuna hullo, pore, e prindrit, e vëzrit, ata që i mbëtë masteje, besta shoshinia e mirë, e kanë obligim me morë bërqët e të vdekëve. Ka qenë traditë për i nga mbëni sa në mali, mëse lemë vazni, që i para se nja folë gjenozën ju ka drejtu gjemotit. Edhe ka drejtu antarëve të familjes, ka thonë që kjo gjenozë që tukë që është para meje, a ka bërqë? U që djarë, ose u që vlovë, Allah ka thonë, ka bërqë. E, mirë, ka thonë, mas i ka bërqë, sot të tërë të kushpi muslimave dhe t'ja folë gjenozën dhe sënë s'ja folë. Pejgamberi a.s. nuk s'ja folë si imam, nuk do me thonë që se ka folë, për e ka folë si gjemonë, po ka dalim pejgamberi a.s. me ta folë gjenozën si imam edhe ka dalim me ta folë gjenozën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si gjemonë.
edhe të dashur të mirë, në moment u çuq për shembull baba nëse e kam djalin i vdekur ose u çuq djalin nëse ka qenë baba i vdekur, ose u çuq në shok ose u çuq në kushëri ose u çuq në mik ose u çuq në dashamir, ka thonë baba i dashur i Allahut, unë më mor përsi për burgjin e tij. Nëse filan njeriu për shembull pensojmë, hajdorit i ka kamet bërë, do të filan që ky hajdori, unë mor përsi për burgjin e tij. A ka mundsi tash atë që ka bërë ky unë më pos përsi për Valla pas ka punësi. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ti largohu ti pi atuit, unë vija fole, ja fole gjenozën. Ka thonë na pejgamber të Allahut, nuk ja folim gjenozën atyre të cilët kanë borx. Atyre të cilët kanë borx. E borxhi vllazni, çka është me këtë dy jena mundu me lë. Kurse borx çka ka të bëj, kanë thonë dietar. Po edhe te agjerimi, kanë thonë, nëse vdes për shembull në këtë vit, cilin është Ramazoni, ose vitin që ka kalu që ka qenë Ramazoni, ku e shkur, ose ka vdek, do të dhëtë ka vdek për tuke qenë gjallë, i ka metë bërë që Ramazonit, munën, është një mendim, edhe përse mendimi tjetër endalëm, më një mendim, thëtë munën mu të bu vlas në loku, edhe mu bu përshamu me një, po me keqka e mderin 30 vetë, edhe ta 30 ditë, se cilin ka një ditë me agjeru, i nëzinët ati se ka gjeru 30 dit, nëse ka qenë i smut, ose ka qenë në uhtim edhe nuk ka mujt me agjeru, mi po nëse nuk ka dosht a i me agjeru, ka qenë i shnësht, të jo lojt të bënë edhe 300 vetën, gjenja një një tonë ka 2-3 dit, e kur të shtaja, nëse aj për të qollin vetë s'ka dosht me në gjenu, nuk ka dosht me agjeru, kurse me namaz nuk ka, me namaz nuk ka, nuk e ka leju pe i gamberi sallallahu alaihi wasallam me thonë Allah të bërë në ju tash ketë vokte, so i koni njëri, so vokte i ka një, edhe hajtë tash baba su forë që u minat ja folëm, kja folëm për nomen, a për babën, a për gjyshen, a për babgjyshen, a për djallin, a për shokun, ja, nuk leju e tje. Për këtë arsujë të doqër të mi, njëri ju merë me veti atë të cilën e ka punu vetë në këtë dynja, vetë këtë dynja, edhe të njëtë në ku, i modhi zët është i madhë dhe ka rahmetin shumë të madhë. Për këtë arsujë Allah e Zëllxhel, i thujë anë Allahu Ekber. A shqipë me përkësi fjallin Allahu Ekber, i bjenë Allahu është maj madhë. Me thonë Allahu Kebir banë, Allahu është i madhë. Mirë po, Allahu Zëllxhel ka thonë për veti Ekber është maj madhë. Nuk ka zët tjetër posti Gjellë Gjellë Hu, e aja ka letu njerëzve, ja ka mundësu njerëzve qka, ja ka mundësu njerëzve të doshur të mi me në këtë dynjo të vdekurve tonë me ndihmu me gjonët të cilat Allahu Gjellë Hu ka mësu pe i nëmberit vetë. E para të doshur të mi që shetë njësh, nëse për zxalli ka qenë dhe kalonaj sadok, e kalonaj nëj hajra, e kalonaj dhe për të cilat derin ditën e kiametit aja vepër, aja vepër, do të thotë, jenë, aji cili ka në nëjë drullë për gjami, aji cili e ka kontribu një gjami, një hajrat, është ura hajrat, është rruga hajrat, është abulonta hajrat, është shkolla hajrat, është spitali hajrat, është, do të thotë, interes i përgjithshëm, kolektiv, ura është të gjithve, gjami është të gjithve, shkolla është të gjithve, abulonta është të gjithve, edhe aji cili u po sebe, Mi avoshë që njësë këtë punë, këtë vepër më dhërë, këtë hajratë më dhërë, derin ditën e kiametit. Sot jetën ajë hajratë. Nëse gjamija përëndzojmë jetën 500 vjetë, 500 vjetë ajë posërbo. Edhe 500 vjetë ata që kanë kontribu, kanë hajratë. Qëtë 5 cent, qëtë 1 cent, qëtë 10 cent, qëtë 50 cent, qëtë ko njeri që në për gjamija, ko njeri cili të dhëtë nuk avë vëtë me centa. Po ka njëri cili ka në drëllin komplet, që mja përkëthin bora e bën shumë, pas taj ka njëri cili ka përshamën i ka vënu dritarët komplet, ka njëri cili ka dhonë diqka matë modhë se sa centat, le të din se cili a i cili ka dhuru, qëtë edhe një gëtë uje cili ka dhuru, pasha Allahun e më dhënum, deri sa të jetën aja gjami, sa të jetën aja urë, sa të jetën aja vepër. Që përshamu është një vepër cilën e kam po për andoria osmonë, të cilën e shpesh herë na muslimant e neglizhojmë për shkak se kemi presionet ndryshme. E para është rrugë cilën i kanë shtru ata. Ko rrugë në për Balkan, përshamu në Prizren, është rrugë me kaltërëm. Dhe i dikonëve në vështërëj e di që ka. Ka në Sarajevë, ka në qendrët, ka në Shkupë, që janë qendrët më të mëllohë dhe më të vjetra, se sa qytetë ju në Mitrovicës. Të doshët e mi përnë të bindën, na nuk e dina kur kanë dohë aje ndërtim. Na nuk e dina me dohë, ma dje nuk e dina se cili e kanë ndërtu,
cili poshu kom, cili ushtarose, cili bëmir, cili hajratgji, e ka punu këtë vepër, mi po një gjojë dhima, deri sa të hargjohet qaj kaldrëm, deri sa të hargjohet qaj kaldrëm, të dashurit e mi, deri sa të hargjohet qaj e kubz, qaj e kubz, e cila përshamu ko kubz, cilin e ka ndërtu për ndërrujës Osmanit. 500 vjet, 500 vjet, ko lasni mëllet, që 500 vjet i duran dhe i rezistan, kujna, i rezistan i shijut, borës, acarit, mrozit, edhe nuk din mu hargju. Pse vlera e ti shumë e madhe, mirë për nashta trupat e tyjnë, ata që i kanë punu me durët e veta, i kanë shtru, si ka posë për mjetë e që i kemi nashtët, mirë për të doshë të minë qka, ata që i kanë punu, ata që i kanë financu, ata që i kanë rullëheqë, ata të cilët e kanë shpenzu pasunin, se e pa pasunin nuk u po, le ta dinë se i kanë, do të thëtë, deponit e mëllon me se vëllon. Ato nuk hargjohet, sepse su hargju hajrati. Dashta trupi ty nuk bon, hi edhe plon, me i qeni vore të tyre nuk din qka me pon ta, mirë po qka, shpërblimi o shumë i masë e kur dalin far Allahu, se cili njeri në ditë kiametit, Allah e ka bolleqë, në ditë kiametit, kur dhe njeri par Allahu, se cili njeri ko me pon sadokën e vetë, se vetë vjen sadokë, qaj 5 centë që në shpesh për ja u kërkë juve, edhe po thëm me 5 centë të utje vlazni, qaj 5 centë ishtu vjen, cak, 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 ko me dolë për para teje, edhe ko me i thonë, Allah të madhnum, o i madhë zëtë, që të sadok që kjo e kalonë këtu, o Allah e kalonë për hotër tonë, mos e djekë trupin e ti me gjenë, mos e djekë trupin e ti me gjenë, kjura Allah sa letë ka bo me hi në gjenë, që është një rast shumë interesant të cilin, do të thotë e kam ledzu, dhe të cilin e di, dy familje të doshë të mi, Po e pysi njëra tjetëre, ty për po të shkujnë punë të mirë, a ti vishë njëri në punë në gji, na i kena 5 djenë, 5 t'i kam shpi. Më ty punë të ma mirë se une, qysh kjo, qysh kam punë si kjo. Une 5 rrëga shpi, ti i ki një rrëgë, për i thëtë, kjo e thëtë punë të ma mirë, bere qëtë ma shumë ti. Thëtë a dini qka, thëtë na në gjumon, në gjumon, për i thëtë kjo familje që po një rrëgë, Në gjumon, në gjumon, thënë allojnë a sadok, e kina obligim, në gjumon, në gjumon, me lo sadok. Nuk ka kushtë sa, ku shkën plaku jo në gjami, edhe shkën me djemë të vetë, thëtë e ko special me mërë këto, dhe pëse, nuk e dini, thëtë që ka thënë pejgamberi a.s. Thëtë qka, thëtë ka thënë pejgamberi a.s. Në gjitha sabah, ku qënë musliman për folë sabon, me ta përvi këna dy meloqe, dy meloqe. Edhe ku përvi kanë këto dy meloqe, për i thejkan Allah, o Allah i madhnu. O Allah i madhnu ma i cili ka bo një cëndë me dhonë sator. O Allah shtaja bereqetin familjën. E bereqetin vazni nuk motët së pore, kiso e mërë rrugën. Pensionerët e morën 100, ata cilët e më pak e morën më pak, ata cilët kanë ma shumë e morën më shumë, nuk po matë ka bereqetin me so euro i kinë gjemë. Po bereqetin vazni po në shpërndojka. Rahatia, knatsia, mos problemet, angazhimet e mira, largimin nga gjynatë në mo, po shpërndaj ka bereqetë, në rahat, kërbime në me fjetë, nuk e di që jam rahat edhe nuk është në pretedera dhe me ketë njerës kur takuna, takuna balhopun se nuk i kam bërsh kërkuja. Që ty që kjo bereqetë, në zmi. Kjo tjetëri dhe une, ma shumë po kam të hyra, mirë po bereqetë, nuk po kam, qysh po më vita, po më shkujnë, po më dalim, tha. E tha, e kemi dhonë dhe i me herë se qo, tha, kur njërë të urtë di qka është aje, tha. A kemi dhonë sa do kjo është di qka është aje. E, tha, aje, cipse, këto dy meloqë e pëllut kanë Allahun, për atë i cili je, o Allah shtaja bereqetin, për atë një të nku, o Allah i cili ka, e nuk je, o Allah shkatraja pasunin. O Allah, meloqë e pëllut kanë Allahun, o Allah a i cili ka, e nuk dërë me dhonë, nuk dërë me dhonë, ka njërë i cili ka, Po nuk do me dhe, dëshire ti është, mi bëve meloqet e pas kanë të drejtë me në lutë Allahu, me thonë shkatraja pasuni. E thëtë kjo është sekreti. E tas, kjo familje për jasë pjegën kësoj familje sitër, po ju thëtë, a keni haru fjallën Allahu në surin e lbefare, dhe po ku mos me haru thëla se le dzojna, kur thëla se le dzojna, ka me ditna. Për që ta tha hu e që ta tha do e le dzeni e popull, do e mësani e popull, është le të ne kuranin e popull, O, lecëni pak bre, lecëni në gritë ku pak ma shumë dole e plosi dhe të popullë se nuk bëhët kështu, tha prapë se prapë, tha thëshin nuk e di pse, ka thonë për nga më, ka thonë Allahu Azze o Gjeni në Kur'an, me një kritu Allahe kërdan hasena, fë ju da'i felehu abhafen këthira, që të thënë gjënë Shqipe, a i cili jem Allahu të hua, me përkëthira halu ma shqip, i bjen
kush i jep Zotit barç, Zoti ja shton pasunin atij. Qysh me morr vesh këta jepe? Qysh na mundu me dhon Zotit hua? Qysh na mundu me dhon Zotit barç? A mundu na me dhon Zotit barç? Po ka mundu ma na me dhon Zotit barç? Mo Zoti qysh të pa dhon Kur'an? Me morr me përkthy i bjen. Mi dhon Allahut barç. Qysh me dhon Zotit na barç? Qysh? Allahut Allahsni. Me i dhon barç ti nuk mundesh atë kuptimin njeri me njeri. Po në kuptimin tjetër qysh? Kur ti e jep një sadof, kur e qlena një njeri, kur ja jetën një njeriu, kur i gjenjë, kur ti, i pjesë e modë, në shpesh, pisedoj me gjemot, në vesin njerë që kanë hollet të ndryshme, më thënë, kuq, na e dina që me morë kredije, ka motë, është haram bon, po kush po gjetë bërqë së ty, kush po t'jep t'i bërqë, atër po të të lënë në me lypë, po të të lënë në me shku, te haram gjia i cili e shton ka motë në gjdo muaj dhe ndryshon qysh ko qepar, se s'po kam një njeri cili ma gjenë, një halë edhe në qiran për një borqet. E Allah pas ka thonë për këta njerës, u men ju kredullohi kardan hasena. E kush është aji cili jep Allahun, kua, e Allahun mi ashtu në ditë kiametit, që është ka thonë djetarë, kur një njeri e që lirën dikone për jetë zëtit, kur një njeri a falë një bërsh dikujt për jetë zëtit, kur një njeri ashtu në mëhletit për jetë zëtit, kur një njeri e përnë këtë e këtë për jetë Allahun, Allahun ditë kiametit pas ka mjashtu. Pra ndaj të doshu të mi, a thotë kjo familje, për këtë arsuje, na i kemi punë të mirë, elhamdulillah, ta në të mirë atë ka që këllu asë në gjemë, se imi të knoqën me Allah dhe kur njëherë nuk e nolëm sa dope. Ma tjetët, qka tjetë kusur dhe pej shpenzimeve të familjes, e kemi një artë një kasë të vogën, edhe i vendosëm atë tak, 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 kur vjen dita e gjumo, se kjo rast ka ndodhë në Arabi Saudite, thëtë ishë përdojnë, në Arabi Saudite atje shtetje po përsi për mirëbojtën e gjamive, ndërtimin e gjamijave, meremetimin e tyne, mirëbojtën e tyne, klimatizimin e tyre, se tje s'ko në dojnë për me nëzej që kemi nëzej nga gjamin, klimatizimin, mirëbojtën, pastërtin, regullimin, këtë që është ka në aspektin teknike që të më rogë, thëtë atjetët po thëtë ju jepin fukarave, ju jepin qka me këto fukarave, e që që të doqë ju të mi, une ja kam thonë juve dhe këtë kërë të gjudhva këtë, thashë subhanallah, sa i bekuar është këtë gjemot, i cili në gjdo gjemot, kujdeset për mirëmbojtjen e gjamive, kujdeset për mirëmbojtjen e bashkisë islame, ma antarësi, në dy erën në kokë banorit, për njëtën këti e logaritë, këtë e logaritë sadak për jetë Allahut, për të njëjtë në ku që ke sadak ty për zxollit për të rëka për një kaderë. Ko kaderë e vlasni, cilët na vinë, a Allahut më dhullë gjelan është i vetëmi cilë e ka zvëgju këtë kaderë. Me morë të ashti, ko kërri cili rëtullohet, e ko kërri cili shtakatohet, e ko kërri cili dëmtohet, edhe tash me shkua ta që i vetëm konë aty, thëtë hajtë edhe një herë më rëtullu që ashtu, nuk mundet njeri ju me pështu. Kush është ajë cili ka pështu? Allahu e ka zvëglu kaderën, ka njeri cili hiqë kjeri nuk i vërohet, asë nuk i dëmtohet edhe desë shoferin kërë, ka. Tash të morëm dy rostët njëta, kjeri po sakatohet, po dëmtohet, po bohet, do të i dërmuar, i sakatuar, i shkatruar, gjithë shka po prishet, a ata që jena të mërëna po pështujnë të. Qërë, Allah o zërgjel kaderën, dhe se me qëtë njëri e ka qënë qëka? E ka qënë në malë, se kjerë në malë, e ka qënë në malë. Kaderën në malë është lëzër më i letë mu përbalu, se mu përbalu qëka? Në vlatë, ose mu përbalu në nësërë, ose mu përbalu në antartë familje. Po ka rostë, kaderën, mollë i kjerë jetë i paprekën, shumë pak i gërvishën, mirë për të doshët e mi, ata që jenë pasagjerë, ata të cilët jenë ulltorata, të thëtë përfundoj me fatalitet, vdesin, ose vritën, ose runa zëtë, të thëtë bohën të qka tjetër, e njëra prej arsujive, kur e kanë komentu djetarë, për dy pomje, të cilat, të thëtë, kjo është rostit te për një rëzit, që më për kam shtu të gjithë, a kjo është rostit te për një thjeshtë shumë i letë për të kuptu, shumë i letë është për të shpëtu, për të njëjtën ku të doshit e minë, dhe të thëtë ka përfundu me fatalitet, thëjnë djetarët se ka mund që i kjoj cili ka përfundu me rahat lëk, nuk ka pësu në eksiden, është ndë një gërvishë, ndë një thyrje, ndë një shtrengim, ndë një ndryve, të kuta dhjune, është të shkoku i kejtë kësoj është pëse kanë vonë sadoka. Pëse kanë vonë sadoka? Sadoka është të qka e cila e ruan, pro Allahu Azogjel e ruan një rinë për hatër sadokës ti. Zotë është ajë cili e vlerësën, Zotë është ajë cili
e ndihmon njeriu me shpëtu prej ndonjë katrahyre, cila është e mundshme, është e kapshme, ka mundësi me ndonjë njeriu, mirë po, kjo të dashurit e mi ndodh për shkak se njeriu, si njeri, bën gabime natën edhe ditën. Bën gabime natën edhe ditën. Prandaj falenderojmë Allahun azza wa jalla, i cili ka dashur që neve një herë njohëm me natyrën tonë çështë hot, edhe hajdeni këtu në xhami, se çështë kur vjen ja u fale. Çështë kur vjen ja u fale. Se asnjëri prej neve nuk e shumoi me arrit edhe me lokë të bashkë të shtëpive të vonë ose pe vendeve të punës. Me fonu punë atje, për shembull, secili e ka një punë caktuar, edhe me thonë pe ky këto obligim për Allahut, edhe po punoj edhe pe ky punësh. Ose po rritë shtëpia, edhe pe kryket punë nuk mundesh. Prandaj Allahu ka dashur, e përderisa Allahu ka dashur, ne ju kemi përgjigj Allahut për të mirë tërgu edhe na që kemi përci për përgjithsin e mirëbojtës kësoj xhamie. Bashkë me juve, jemi të e kryjmë njërën më të mirë të mosh me të cilën veç Allahu është a i cili meritojnë të falenderu, i cili ka instalu këtë dëshirë, mas por njëri ko vullnet, a i cili ko vullnet, ko mundësi, a i cili s'ko vullnet, edhe mundësit me i pos, nuk krymë punë, njëri ju pa vullnet nuk mundët, as i badet zotit me i bo. Pra ndaj me zëtë dashu, vërtet është për të falenderu dhe vërtet është për të knohë. Pra ndaj, na të gjithë, vimin gjami, jemi shtirë, apo nërë të kush për juve? Apo nërë një? Apo dhe një jë, bro? Një! Mërë me atës me ujtë në zetë, dë, me tala të mirë atë Allah, nuk ka kja që e ka po, ku e gjatë pa e ka po gjemote, edhe nuk ka këtu me thonë, vëllë veç ule, kejtë këta nuk ka po, ja, me thonë që unë i gjemote veç ule, ja, tonë, të gjithë, pra ndaj dhe zë të doshur, ju e mirë njësë. Nështë ta të doshur të mi, dikushtë të s'ko nevoj me i përmenë të sene, se të sene po duken, na duhet me i përmenë të doshur të mi, a e dini pse, për me e bo me dije se cilit njëri se komun si gjemote me bo shumë. Komunësi, ja kjo praktikisht është qka jemi duke e krymket obligim. E nësë Allah më zërgjel që këtu përpjekje tuna, këtu shpenzime tuna, këtu angazhime tuna, me konë sadak të Allahu më gjelal që nëse përdojnë para ti subhanu më ta'la, Allahu më dhull gjelal më na përshëndetë me selam që sheni së në fillim, edhe me konë hyrin në gjennet se ju e keni pasë selam prej fillimit. E ju arru në zëtë për a thonë ditën e kiametit, pëse mërë e si nishku mu falë, pa tje, e keni posë në gjëtë, në zëtë, e keni posë paqë, e keni posë mirë, pëse përshka një mu falë, Allah zde shumë, njerë shumë, s'ke shumë mora avdesi, aja së është të vërtet, nuk është të vërtet, e për këtë arsye, na keme arritë bashkë me gjemotin tërë, pro bashkë me juve, të doshë të mi, që këtë arsye njerëzve, ditën e kiametit, mos me posë ata mundësi, mu munu me u paracit për Allahot, se na e dojna namazin, po konftavë brejt mundën, zëtë, s'ke shumë që me mora avdes, se s'ke shumë që me fërë. Këtë jau kemi largu. Ja Rabbi, Allahu dhu gjelal na e pranuf, ja Rabbi, Allahu dhu gjel e shtuf, ja Rabbi, bereqetin gjdo familje, të gjdo antarit, të gjdo qytetarit, ja Rabbi, Allahu instaluf. Ajë pa mundësi, prandaj i lutemi dhe i përgjeruhemi në vazhdimësi. Jeni duke pasë, është edhe fundi i vitit, së ta kam e të 3-4 gjumate në fund vitit, edhe është shumë interesante, se cili me mendu për obligime që i ko kërshin institucioneve, e ju e dini na kemi një obligim ndaj institucionit basis islamit që është antarësia, në qdo gjumo, në qumice dhe gjumove vjenë, inkasanti, aji cili ka mundësit me pagu antarësin 2 euro në vit për antarën e familjes, nëse i 5 antarën i 10 euro për një vit, pasha antarën e madhënum nuk është e madhë. Nuk është e madhë, edhe nuk është e rëndum, aji cili ka mundësit. Aji që nuk ka mundësit, hala kërkosh nuk ka metë, mi dhe që me hona se pagutin antarësin e huqë aske shkej, as me pastru, as me përcijet. Unë e kam thonë bëtënisht, kam e thonë prapë bëtënisht, nëse nuk eksistën, edhe së është e mërtet që se eksistën, po atë që njërë hipotetike, për e mëzonë që nuk eksistën, një imam dikun që e alon gjenozën dikujt, i cili s'ko, se ka përku antarësin, dhe i ko bërsh antarësis, hajdi një lërë shumë mërë një mu, në me një dërë, vi, e pastrejët gjenozën, që ashtë në tëmë një mua të antarët, edhe e qefilusum edhe varusum. Pasha Allah nuk eksistan. Unë thash mirë hipotetike, po e nëzojmë se nuk eksistan. Mi për alhamdulillah dhe gjithë për lektirë e krynë këtë punë, edhe nëse nuk e krynë obligimin e antarësisë bërshisë islamë. Zotin a pranoft, Zotin a një moft, Zotin me shëndet e me kuvet e me të mirat dhejtë anë arrujt, a i konë mësi pranda i lutëm, i përgjerohemi, edhe vërtet është kënatësi,
Unë jam i bindu si imam se me ndjekë në cikë kur jam para jush, mirë po jam i bindu se edhe ju jeni duke u kënaqë, edhe plët ka këtu prej xhamatit që ma kanë thonë. Po ata që s'ma kanë thonë, besoj që jemi në një vit të njëjtë, cilët më kanë thonë që menzi s'po mrej se më orë gjumaj. A të gjumaj është të gjumaj që shpeshe të orë, ba? Zë, në gjumaj, ju, Allah i sështë të mërtej. Ajë që është këtu në gjami, nuk i duke kështë. Ajë që është këtu në gjami, nuk i duke që përmjën shpeshe. Allah unë arrujtë edhe në ndihmoft, e zonë me në apëna, të retë kush aja? A? Që e haqe? Me izinin e kina pa që e pak. Hajtë se, pe thrasë vetë.